Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të hënë, datë 9 prill, për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Do të fillojmë direkt me titullat kryesor të gazetës Panorama, lista zyrtare e ISSH-s, pensionet me kemp e emrat në qeveri aplikojnë. ISSH publikon emrat e 300 personave që duhet plotësojnë dokumentet për të marrë kemp, si mund të përfitohet pagesa. Ish deputeti akushërir me krye prokurore në Artamarku është shantazhuar se ka proceduar policin. Regjizori pse teatri kombëtar s'duhet të shëmbet është një vend i shenjtë. Votohet libri me kujtime flete shoqja, jeta ime pa Artan Cukun si ishte në punë dhe me fëmijët. I vdiq motra gjatë lindjes 27 vjeçari i vof lakën klinikës së mjekut. Foto të ralla në qershor 44 si duke Tirana në vitet e luftës. Fëmijët po vrasin veten, thirrje për strategji parandalimi nga jeta Dedja. Nga Kuksi në Bazh e më përtej nga Franco Kulli, fenomeni Xhufi dhe rreziku i relativizimit të historisë nga doktoresh Junila Godole. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli, zjarr klinikës pas vdekjes së motrës. Vlorë, hakmarrja e 35 vjeçarit ndaj biznesit privat të shefit të ginekologjisë. Arrestohet Mustakapaj që donte të diqte klinikën e mjekut Bekush Shehu. Mjeku denoncoi edhe 2 raste të tjera kërcënimi dhe jep shkakun e vdekjes së Argjiro Bashos në gusht 2017. Portali për punësimin provimi u skualifikuan mësuesit e përgatitur. Mësuesit denoncoi sistemin digjital të provimit mësues për Shqipërinë. Përgjigjet e sakta i nxorrit gabuara, reagimet e mësuesve. Tarifat, taksa e pronës, bashkit nuk e dinë si ta llogarisin. Koment nga Agrona Libali, dita e errët e historisë. Më kërkuan 25.000 euro për pafajësinë. Prej afro 10 vitesh Gentian Hoxha i vuan dënimin për një vepër penale që sipas tij nuk e ka kryer, dëshmia për arrestimin dhe dënimin. Dëshmia, vrasja në Tropoj, autori para gjykatës e vrava se më rrau 2 era ditë. Bllokimi i rrugëve, procedim penal për 33 politikanë dhe 24 protestues. Elbenita Kajtazi isha fëmijë dëshmitar i luftës, çlirimin e gjetat e kënga. Sopranoja nga Kosova rrëfen sukseset në skenat operistike, vështirësitë në fëmijëri dhe synimet për shtëpitë më të mëdha operistike të botës. Syrian Nuçi, duam statusin e minatorit dhe pensionet të paktën 40.000 lekë. Kryetari i sindikatës së minatorëve për Korçën tregon vuajtjet e kësaj shtrese. Pensioni qesharak që nuk del për asgjë dhe kërkesat për qeverinë. Eugend Bushpepa, në Eurosong do t'jap maksimumin tim, janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme 9 prill 2018. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare, procedohen 36 deputet, sa Vjetburg rrezikojnë. Blokuan për rreth 3 orë rrugët, policia i jep listën me emrat, Berisha zbar skenarin, Rama po përgatit akt terrorist ndaj kuksianëve. Europa ime, drejtijet e kryeministrit hungarez Orban. Përballja Rusi Perëndim, pse nuk është një luftë e ftohtë. Plagosja e rivalit të Shullazit kapet pas një muaji bashkëpunëtori. Kurenveri përkulej para talentit të Robert Ndrenikës dhe Mirush Kabashit. Entela Basha si të parandaloni ishemin cerebrale, Yllimeria qetësoni migrenën me çaj çuditbërës për bërësit. Fleckenstein bëhet të hap negociatat me Shqipërinë ndonse ka shumë për të bërë. PD gati lista 7.000 të mandatuar marrin pjesë në punimet e kuvendit ndryshimet. Gjermani Blanker, pse jetova në Shqipëri në komunizëm, vdekja e Enverit dhe internimet. Si të përfitoni bursa studimi në Itali, ja afati aplikimeve dhe kritereve që ju duhen. Të ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Shkojmë tek gazeta Dita që ka si titull kryesor një skandal, faksimilet e një skandali. Komisioneri Besnik Dervishi i përfshirë në një aferë me 4.700 metra tokë, 4.700 metra katror tokë në bregdetin e plazhit Drimadhes në Dërmi. Historia e shoqërisë Drimadhes Drim si u transformuan mira metra tokë në zemër të Dërmiut me bashkëpunimin flagrant të Bashkisë së Imarës. Mësoni si mund të blesh për vetëm 28.000 euro një pronë që vlen miliona. Pjesa e 2, diaspora, ku lindi kënga e sprapsme e Balës nga profesor Nasho Jorgaçi. Kujdesi për organizmin gjatë fluturimit me avion. Lista e plot, bllokimi i rrugëve, policia pa ditë 34 deputet. Çfarë do të bëjë prokuroria? Pushtimi, histori, çfarë ndodhi nga 25 marsi deri në 16 prill 1939 dhe roli i shefqet Vërlacit. Kush do ta mbledh taksën e pronës? Problemet e para të një ligji të ri janë këto titujt kryesor të gazetës Dita për. Ndalemi tashmë tek tema, ja sa Vjetburg rrezikojnë reagimet. Basha, kryemadhi dhe deputet të opozitës ndjekje penale
për bllokimin e rrugëve. Fleckenstein duhet të fillojmë negociatat, është bërë përparim. Grigja e shqetësuar për thyrjen e vezës nga Saljanusi. Hipotekohet Lalzi, zbardhet skema e grabitjes nga zyrtarët e LSI-s. Korruptuarit po përpiqen të destabilizojnë Shqipërinë, nisin arrestimet e rëndësishme nga Spartak Ngjela, lexonin faqen 8. Alfred Pjesa, mosbindja civile dhe djajtë e debatit. Si të filloni një luftë me 5 hapa të thjeshtë. Dëshmia e Beqir Xhepës që u internua në kampet naziste, torturat njerëzore të hetuesisë së Tiranës nuk mi kishin bërë as në Mauthausen. Rama nuk e ka harruar përqafimin me Bashën në 18 maj 2017, firmos dokumentin ku jep meritën kreu të PD-s për negociatat me BE-n. Koordinatori PD-s Apel Bashës dil në mbrojtje të familjes fitova vota me LGBTI. Do të fitojnë nëse kjo do të hidhet në referendum. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Shkojmë tek mapo e perditshme liberale. Mosbindja civile, ndjekje penale për opozitën, të parët në listë, Basha dhe Kryemalli. Reagon kreu i PD-s. Është një veprim qesharak i hetuesisë politike Rama Marku, i cili ekspozon për fatkeq atë që kemi paralajmëruar prej kohësh dhe tani Edi Rama ka futur në dorë dhe drejtësinë. Kjo është faza e fundit e autokracisë. 20 vjet në gazetari Mustafa Nano, shkrimi të parë nuk doja t'i vendosja emrin tim. Komunikimi, tërheqja apo taktiki, asa herë ka kërkuar ndjes publike Edi Rama. Në raport me qytetarët, ndjesat publike të kryeministrit kanë qenë me bollëk për ngjarje nga më të ndryshmet. Më e fundit është ndjesa pas protestës në rrugën e Kombit. Ky gjest nuk pritet të jetë fundit prej tij. Në pritje të largimeve politike nga drejtësia, koment nga Spartak Ngjela, shpresa e Moskës dhe Beogradit të korruptuarit të e mëdhenj të Shqipërisë. Për një rishpërndarje të balancuar demografike, ankimi për vendimin si prokuroria dhe gjykata e Durrësit rivran viktimën Agim Arapi. Turizmi kosovarë drejt Bregdetit, fluks në doganën e Morinës. Ngërç nga Bujar Kapexhiu, sukses vetjak, unë e shpika i pari djegjen e gomave, është Rama që qëndron mbi një gomë me ndet pa djegur. Janë këto titujt kryesor të mapos për ditën e sotme. Dalemi tek Telegraf. Mashtrimet me taksën e rrugës së Kombit, bilanci parave të mbledhura nga taksat dhe milionat që avullojnë në buxhetin e shtetit. Mungesa e procedurave ligjore të qeverisë përballë ofertës së biznesit, vetëm gjatë 2017-s janë konsumuar 670 milion litra karburante, barabartë me 210 milion euro taks qarkullimi e mjaftueshme për larjen e borxheve dhe mirëmbajtjen e rrugës. Mosbindja civile bllokuar në rrugët, procedim penal të deputetëve të opozitës, PD LSI nuk në arrestojnë dot të gjithëve. Skandali ju ankua kryeministri, drejtori ujësjesit shkarkohet nga kryetarët e bashkisë të Pelenës dhe me Maliajt, diploma dhe kualifikimet po. Një ujësjellës kanë të dy qytetet, si duket edhe prandaj. Diplomat dhe kualifikimet caktohen standardet për nxënësit, kursantët dhe studentët ndryshimet e ligjit. Mungesa e kadastrës fiskale pas protestës në Kukës ngec taksa e banesës, qeveria në dilem për tarifën e rrugës, të vëshën e biznesit dhe teatrin. Aktualiteti, Ilirian Ballaj kur luftohej për trojet e çamërisë, gëzim për ngzi, ndërim herojve të popullit. Kosova nuk do të përullet përpara presionit turk. Suplement sportiv në Telegraf, Blendin Albani, superioria është në fazën më delikate. Zemaria, Tirana meriton fitoren, po mendojmë superioren. Gjevahir Sukaj është një nga golat më të bukur të karierës. Arben Fagu, Partizani pretendent për titull në basketbol. Kur shqiptarët dënoheshin për zërin e Amerikës, sferi vuajtjeve për ata që dëgjonin voan, dënim për agitacion dhe propagandë që nisi me gjyqin e Elbasanit 1947, cilësimi si armi që 15 intelektualve dhe pushkatimi 4 prej tyre, Amerika e ëndrave, çështja Llalla, ambasadori Lu dhe historia Çame. Opinion dhe koment, fshati qeverisë qyteti nga Gimi Jazaj, informacion sekret për strukturat e partisë nga Ylli Dylgjeri. Ka dhe një paparac politikanët, unë gjitha ku uja malit në përmalin e Sopotit, hipes brit në të përpjeta, të gjobisi një bari që ka therrur 2-3 keca. Janë mirë të? E pas kanë këshu burimore, folklorike, sot nese. 55 e përditshme e pavarur. Kryepolici Rama procedon popullin, nuk mund mos ishte edhe kryepolic kryeministri vendit.
Kërkesa për të marrë masa ndaj deputetëve dhe drejtuesve të opozitës është vetëm ekzekutimi i dëshirës të tij me qëllim për hapjen e akuzave sovjetike të minimit të pushtetit. Basha, hetuesia Rama Marku se arreston dot opozitën dhe popullin. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e quan veprim qesharak nga ana e dyshes së Rama Marku procedimin penal ndaj tij dhe deputetëve të opozitës. Në një dalje për media, Basha thekson se e ka nder që të procedohet bashkë me qytetarët që kërkojnë fundin e një pushteti autokratik. Vasili, prokuroria në shërbim të narkoqeverisë kundër popullit. Zbulohet arsyeja e dashurisë me Vučićin, Rama do të marrë në shtetësinë serbe. Kreu i PD-s pret në takim kryetarin e komunës së Mitrovicës Agim Batirit mos pranojmë asnjë barrierë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ish kryeministri Berisha, narkoflota ajrore nuk ka ditë pushimi, ishmi pikmjalti i saj. Basha uron pashkët e mira vjen përmes dhimbjes bashkimi sjell fitoren. Tritan Sheu uron pashkët, një nga vlerat e përbashkëta fetare, koncepti shenjtërisë së familjes. PD fton artistët në protesta për të ndalur prishjen e teatrit kombëtar. Deklarata, propozimi aktual për ligjin për artin dhe kulturën, një propozim stalinist sovjetik. Abbas Kupi, sonet nga Uran Kostreci. Edi Rama mbjell furtunë në Kukës, një komb të gjallë dhe të vdekur, apel Sultan Ramës, jo më kufimes shqiptarve nga Zgan Haklaj. 57 vjetori i vdekjes së mbretit Zog, themelues dhe organizator i shtetit modern shqiptar, janë këto titujt kryesor të 55-s për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek integrimi në shërbim të terrorit shtetëror. Petrit Vasili, prokuroria kundër popullit, zyre narkoqeverisë. Kejdi Mehmetaj, qytetarët udhëheqësit e revoltës deri në rrëzimin përfundimtar të Ramës. Ilirian Zhupa, ky Magelani shpirtit njerëzor, koment nga Luan Rama. Mbi 50 të arrestuar pranga për popullin që proteston në aksion shteti policor dhe i terrorit. Monika Kryemadhi, kjo ditë është simboli triumfit të së mirës mbi të keqen. Oligarkët, mjerim i të varfërve, raporti Bankës së Shqipërisë thellohet pabarazia në Shqipëri në rrezik paqja sociale. Raporti për vitin 2017, pastrimi parave në nivele shqetësuese nga privati deri tek institucionet shtetërore. Këto ishin titujt kryesor të integrimit. Shkojmë tek Nacional, gazet javore letrare dhe kulturore e përditshme online. Frank Shkreli u tregoi pengesat kryesore për ecjen e ngadalshme të Shqipërisë, portret biografi kushtuar ish gazetarit të Zërit Amerikës nga Thanas Gjika. Editorial Tipologjia e krijimtarisë e një poeti të konsoliduar nga akademik Gjovalin Shkurtaj. Figuracioni dhe kozmogonia në poezit lirike. Kadrush Radogoshi, si e fitova grantin $20,000 në Kanada për romanin Laokuni. Filmi My Name is Somebody, regjisorit Orges Bakalli, nominohet për 3 çmime. Promovohet krijimtaria 15 vjeçare e shkrimtares dhe studiueses Majlinda Rama. Bashkia Pogradec dhe Nacional promovojnë romanin e Muarrem Kurtit, shkrimtari nga Gjakova flet për librin e tij për UÇK-n. Befasia mes legjendës dhe të së vërtetës në një dashuri në oborrin e sultanit, novele re nga shkrimtarja Vilhelme Vranari. Në brendësi, nuanca kujtimesh, poezi nga poetesha amerikane, Mëzi i vogël i Jeseninit, fjalë pa zë për qytetin e Elbasanit, janë këto disa nga titujt kryesor të Nacional për ditën e sotme. Do të ndalemi tashmë me gazetat sportive, fillojmë me Panorama Sport. Kuksi pa frena Kamza na dënoi arbitri i shtëpisë. Milan del Blof, Kalinic nuk mjafton. Inter i mallkuar e ndalin shtyllat dhe ishi i Ljaljic. Ronaldo Griezmann, derbi i Madridit nuk ka fitues. Ferrari super Vettel djeg sërish Mercedesin. Thyë Tirana nget edhe Partizani. Partizani shpërthen në Laç, Jasir Asani kishin frikë me Starovën. Vllaznia do gjyqtar të huaj ndaj Teutës. Elbasani ruan Kreun, Kotori bën sulmuesin. Bardh dhe Blut, Tirana i ofron rinovimin anglezit Ngu. Flamurtari sfidon Skënderbeun, Daja rikthehemi tek fitoria. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama Sport. Ne shkojmë tek Sport Express, Partizani i ri, pik, gola dhe asnjë polemik. Demi blindon Dalipin, nuk kërkojmë tjetër trajner. Të kuq hedhin në tapet dhe Laçin, shënojnë sulmuesit Lukas, Abdurahimi dhe Progni. Kupat e Europës kapen me një rëndor. Duro, presionin mbi ne, duam vendin e tretë. Trajneri flamurtarit shpreson për një tjetër sukses ndaj korçarëve në ndeshjen e sotme që e vlerëson ndryshe nga ajo e kupës. Sot super sfida e Vlorës, Daja, titulli i rihapur, e ka në dorë Skënderbeu. Pas 2 humbjesh radhazi, trajneri i bardhekuqve thekson se situata është më optimiste dhe pret fitoren nga të tijt. Superliga, Kamza Kuksi 0-1. Kamza bën lojën, Kuksi merr pikët. Veri lindorët regjistrojnë suksesin e radhës me golin e brazilianit Kale.
Një asist për Teutën dhe Vllaznin të besuarit e Ndreut ndalen nga traversa. Tirana, Zemaria dhe Muzaka, çështjet bardhe blu, pritet të zgjidhet së pari situata me lojtarin e Skënderbeut, ndërsa për rinovimin e trajnerit brazilian, fjalët janë nga më të ndryshmet. Kategoria e dytë marshon Elbasani i falet portierit Elvis Kotori. Moshat U17, Bese pandalshme, Vllaznia feston humbjen e Tiranës. Moshat U19, Partizani rrshqet kur s'duhet, Skënderbeu dhurat flamurtarit. Formula 1, Sebastian Vettel bis në Bahrein. Itali, Milano zhgënjen totalisht, Napoli ndron ende. Spanjë, Real dhe Atletico nuk vritën Zizu kurse në CR7-ën. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme.